Edi Rama, i cili ka dështuar në 8 vite në çdo fush, nuk do mund të marrë një mandat tjetër nga qytetarët shqiptar. Këto 8 vite, Shqipëria ka ngecur në vend me Edi Ramën, ndërkohë që vende të tjera të ngjashme me Shqipërinë kanë bërë progres dhe zhvillim të jashtëzakonshëm. Shqipëria nuk ka bërë progres në as edhe një fush, as në ekonomi, as në arsim, as në infrastruktur. Edi Rama mund të tregoj pralla në shëtitjet e ti propagandistike elektorale, por njerëzit e vuajnë në lëkur dështimin e ti 8 vjeçar dhe premtimet e pambajtura. Edi Rama nuk ka një bilanc pune në shërbim të qytetarve, me qindra mira shqiptar, ose janë larguar nga Shqipëria, ose janë varfëruar deri në mjerim në drejtimin e Edi Ramës. Të rinjt janë pa punë, pa perspektivë me Edi Ramën, sepse për 8 vjet ai punoi për vete apo për një grush klientësh. Puna e vetme që kryeministri më i dështuar në historinë 30 vjeçare të pluralizmit në Shqipëri, e që ai nuk do të heqë dorë, është shumë fishimi i pasurisë të ti dhe i ministrave të ti. Në 8 vjet, në bazë të dokumentave zyrtare, tregohet se qeveritarët e Edi Ramës e trefishuan pasurinë e deklaruar. Sa më shumë flet për një mandat të tretë, aq më shumë ai gënjen shqiptarët. Kjo duhet dhe do të marrë fund në datë 25 prill. Boll më me kohë të humbur. Humbëm 8 vjet të çmuar me Edi Ramën. Vendit, Shqipërisë, shqiptarve i duhet ndryshim. Në 25 prill, Rama do të humbas, Shqipëria do të fitoj dhe ne do të nisim të punojmë për qytetarët shqiptarë. Faleminderit.